Miqtë Top News, mirë ditë, unë jam Gjoj Malcia dhe kjo është programi Breaking, do t'jemi edhe sot për rreth 3 orë live me ngjarjet më kryesore, do t'a fillojmë si zakonisht nga politika, unë kam në lidhje drejt për drejt për diskutuar, zotin Edvin Kulluri, zotin Kulluri, shumë faleminderit që jeni me ne. Përshëndetje, Gjoj. Mirë, unë bënis bisedën me një propozim për themelimin e një partije të re në opozitë, paka shumë ka të bëj me persona që mendojnë kundër Bashës dhe Berishës si ardhmja, po themi, për një forcë opozitare që mund të ketë shanset për të konkuruar me qeverisjen, është folur për një parti që mund të ketë, po themi, jo një kryetar, por një kryesi prej 5 ose ndoshta më shumë, më pak personash që mund ta udhëheqin në drejtim të zgjedhjeve të ardhshme. Çfarë po ndodh, cila është e vërteta dhe cila është e pavërteta në këto diskutime që janë kryer? Gjoj, ditën e nesërme të mendimit të gjykatës apelit, të komendat, 12 qeshor, unë jam shprehur dhe parë që këtu ka nevojë për qartësi. S'pari, që duhet të ketë një vimësi, ish partia Demokratike Zyrtare, si një projekt politik që përfaqëson disa vlera caktuara, si atë kemi folur, dhe pa tjetër që të rishtrojmë dhe diskutimin dhe gjykimin nëse do ketë një parti të re, që fakt është është njëti vullnet politik, të njëtat parime, të njëtat principe, të njëtat, po themi, prioritete, po pa tjetër që do t'i përshtaten edhe kohës. Së dyti, besoj që dy rrugë mbeten. O do pritet, po themi, rekursi, që do zgjasë shumë, me muaj të tërë, dhe ne jemi mos harrojmë vetëm 10 muaj para zgjedhjeve, dhe që gjasat që të fitohet, kjo çështje, pra gjykata e lartë ta kthej për shqyrtim prapë në apel, dhe sa dalë data tjetër, dhe të shqyrtohet të ketë një hapësirë ligjore, çka është rrugë e pasigurt, krejtësisht, pavarësisht se vendimi, për mendimin tim, nuk ishte vendimi dur, në lidhje me kohën e 11-orit, kishte një shumicë demokratike, natyrisht, në një vullnet për ta nxjerrë partinë nga kriza, por nuk kishte një shumicë e cila respektoi procedurat e mbledhjes së kuvendit kombëtar. Ne kemi ne kam thënë herë tjera që firmat nuk u vërtetuan nëse ishin sakta, që ishin mbledhur, autenticiteti i tyre, apo pa me ligjore flasë, po. Dhe së dyti, nuk mund të dorëzohesh këto firma te kryetari i Këshillit Kombëtar, sepse nuk kishte asnjë kompetencë për të thirrur ai dhe në kuvendit, pra e kishte kryesia partisë për organizimin e kuvendit kombëtar. Por kjo nuk ka tashmë rëndësi, ne jemi para faktit. Kështu që ky vullnet i 104.000 votuesve të 14 majit, por dhe 100.000 të tjerëve që nuk dalin në vimësi, kanë nevojë për një model që nuk përfaqësohet nga zoti Berisha. Në këtu kemi qenë të gjithë dakord nga dy shtatorë e mbas. Çështja është, a do rrim në stagnacion dhe do presim, po themi, në paqartësi rekurset dhe do rrim, po themi, dhe themi, dhe pjesë e grupit parlamentar për të zhvendetik, ata që janë deputet, për ndryshë nga shbëri zoti Alibea, që të reguar shumë i qartë, shumë i vendosur dhe shumë i moralshëm në aktin e të rreqës si nga grupit parlamentar. Tha nuk do t'jem pjesë e grupimit Berisha. Pra, ata që nuk duan të vazhdojnë atë rrugtim politik për pragmatizëm të rëndom, por duan të kenë një të vazhdojnë një rrugtim të qartë, demokratizues të djathtës, një ofertë fituese dhe një ofertë të moralshme dhe të djathtë, si ta, po që përputhet me interesin e qytetarëve, që janë të pakënaqur me mbi 7% të lidhjes politike, unë them që duhet shkojnë drejt një partie politike dhe ky nuk është vetëm mendim im. Sepse ne gjykata nuk mund ta pezulloj aktivitetin politik. Aktiviteti politik është shumë më shumë se vendim gjykatë. Të jetë një gjë që kemi thënë për i themelimin. Që çështja vulës nuk është thelbi i përfaqësimit politik. Është e fundit. Pavarësisht se ne mendonim që trashëgimia e partisë më vjet duhet të thejë identitetin e krijimit të saj. Jo të përçudnoj rrugën siç u përçudnoa për vullnetin personal të njeriu. Okay, pra do të ketë një parti të re, e them më shkurt. Besoj do shkohet një parti të re. Besoj se po. Formula e drejtimit është ajo që thash unë. Ky ka qenë propozimi im, një pjesë kolegëve mendojnë kështu, një pjesë mendojnë që duhet të ketë kryetar, këto janë gjëra që diskutojmë, nuk është ky problemi. Pra nuk është e prerë se si do të funksionojë ende. Propozimi im për një drejtim kolegjal ka pasur të bëjë me faktin që gjithë kjo BT e bërë në parti, dashur pa dashur i ka pozicionuar njerëz në pozicione ekstreme
politike brenda të djathtës. Kështu që më rrugë, më udhës dhe ishte që në 10 ars 2025-s të shkoj me një parti të qartë, të djathtë, me drejtim kolegial, për shkak se nuk është momenti për të dalë me një kryetar partia, aq më tepër njerëzit janë të ngopur dhe për të dhënë një mesazh opinion publik. Që këtu nuk bëhen parti për dy kulorin, për Ekeleta Lipejn, për tjetrin, për Lut Bashën, për Sali Berishën, për Gaz Pakën. Këtu bëhen një parti për tjetë për iso interesit të. E dyta, nëse ne jemi për listat hapura, beteja elektorale dhe beteja listave dhe programit. Nuk dhe beteja për kandidatit për kriminisë. Pa tjetër, një dhe ishe kishe shdo formacion kandidatit për kriminisë, shdo mësoshme, por këta partia është një gjë, kandidatit për kriminisë është një gjë. Këto e njëra që janë hedhur, do diskutohen, ne dhe tani kemë diskutohen misisht dhe informalisht, një gjë është sigur, antarësia e PD-së zyrtare, dhe votuës e PD-së zyrtare duan parti politike, nuk duan të rinë për dyre të qëkatët. Oke, nërko, kush është pjesë e këti projekti, zëti Kullori? Janë disa, po themi, kolegë që kanë nëndin për afër, disa kanë shkërë dhe media, që janë për vijepsin e këti projekti politikë. Përfshirë deputet? Besoj të kete deputet. Oke, por nërko, nga pikpamja tjetër duket sigurisht një tjetër copëzim në opozit, kur në fakt duhet çdo forcë për balë qeverisë. Kushe thotë? Ja, po e themu. Që do thotë copëzim në opozit? Po copëzim, sepse do të ketë një parti të re, Basha nuk besoj ti dakord me këtë formullë. O, temë se po shkohet i... Po sot i Basha që ose do të rinë deputetë i Sali Berishës në të rinë. Nuk është problemi imë kërë. Këta që njëmet e mija personali, kemi qërë. Jo, dakord. Unë pa e shonë në makro, pa problem. Unë kam dy javë që po presë, deputetët e ishë për dëzë zhjetarë, të javë i dëreqin nga grujë parlamentari Sali Berishës për të mbajtur atë angazhim që kanë marrë 3 vjetë e fundit, për të ndarë nga Zoti Berisha nga modeli ti. Ne nuk mundet të jemi pjesë, deputetët tamë që e pjesë e grujë parlamentarë një partije që mbamë bluzën Lironi Odesin. Ne nuk funksionem e Odesa, ne funksionem si projekt politik. Që të bëhet me pronën të që dhe bëhet me ekonomi në këti vëndi, që dhe bëhet me finansa publike, që dhe bëhet me korupcionin, që dhe bëhet me sigurin komtare, që dhe bëhet me qështën e familjes. Pra, këto janë gjithë të qështën. Zëtë Gullurit, që arë me ndonë Basha për gjithë të? Keni patur diskutime drejt për drejta me të? Zëtë Basha jeshtë të në kjo gjë. Unë e kam të në qytin e parë, tu nuk kam një parti politike, e kam të në parë të kërësisë. Kërë që dhe termat partia autantike, euroazatike, euroazatike, apo euroafrikane, nuk i kuptoj se nuk gavën, asë nuk është kryuar një parti, asë nga ka kërkuar një të vendosim emra. Unë besoj që veç shpallja kryeta partije, veç shpallja partijës, pa kryer aktet, është nëzituar, dhe ndërko shkon në konflikta hapur me rekursit. Ne kemi larguar nga kryesia dhe nga grupi parlamentar, sepse plëcuam dëshirën disa deputetve që dojnë të rrinë në dy parti një konsisht. E manimën, i ka përshku dhe në tënde. Gjas barë disa tjera. Ata dojnë të ishë dhe këtu, dhe atje. Nuk mund t'jesh dy parti një konsisht. Edhe sot, deputetet ta nuk mund t'jenë edhe në grupi parlamentar të Sali Berishës, po t'jenë dhe një parti tjetër politike që kërkon për rekursë. Se tu e në dy subjekte me dy organet të ndryshme. Ata kishë kryesin e vetë që sot e kanë zyrtarisht kryesin e PD-së, ne kishë kryesin e PD-së zyrtarisht që sot nuk është në parti. Pra, duhet filloj e gjitha nga fillimi ex novo. Duhet një grupë themelusës, duhet mbledhur 3.000 firma që kërkon ligji, duhet gjetur një seli, duhet bësh një koalicion, duhet dalësh me kandidat, duhet të zgjedhje. Pyetja ime e parë që kam unë për ty, në zonën e pretenduar Vorjo e Pirës, të Sali Berishës dhe Ilir Metës, a ka një kandidat euroatlantik? E ndë jo. Nuk po shohë pas një euroatlantik në Vorjo e Pirës, supozuar të profesor doktor Berishës, patriotit madhë, nacionalistit. Ku është euroatlantiku? Nuk më të ketë, sepse nuk është themeluar partia. Këto po themi, ne po kërkojmë qartësi. Dhe ti e kuptonë në sensin e humorit tim. Je, të kuptonë shumë mirë, po. Se me këmë tokë. Nuk u temë, unë jam antari partijë e Serë Atlantikë, ku partija nuk është askunë. Dhe partijë të registrojnë në gjykatë, ne kemi të një do vendojnë zbatojnë në gjykatë. Nuk në përqevë vendimi, partijë dhe muatë pajë që ka përqyre, të thashë. Por jam dëtura të zbatojnë, se kemi batu qëndim që do respektojmë institucionatë e reja drejtësisë. Se të vjetra që i këshin prodhu vetë, nuk diskutohet që më shumë nga respektojnë, nisi respektojnë. Pra ne dhe të përgjigjemi momentumit politikë, kemi rënë dakord në publikun që ne të mbështesim reformën drejtësi. Nuk mund temi tani veprimi ishte skandalos. Unë nuk e them dot. Për mua nuk ishte vendimi dur. Po të filloj të atakoj drejtësinë sot. Ndërkohë që kemi mbështetur, e kanë votuar, dhe ne këtu ndaheshim me Zotin Berisha
dhe zoti Rama i sulmon Spakun për vendin e tokës së Bërçet. Dhe të bëjmë të njëjtën gjë si këta, kjo tregon inkoherencë. Dhe unë, si Edvin Kulluri, ja përpjeku që mos jemi inkoherent në asnjë moment të jetës time, sepse nuk është çështje politika e një funksioni tim, se të kesh një funksion opozicioni këndon vetëm vuajtje, se nuk fiton asgjë. Vetëm humko. Dhe go, zoti Kulluri, në leximin tënd, kjo ide pra e themelimit një orë më parë të partisë përkrahet nga shumica e grupimit ku ju bëni pjesë? Në ajo që di unë, nuk ka një grupim njerëz që çfarë, nuk ka asnjë grupim kundër Brazhës dhe Berishës. Është një grup njerëz që kanë një ide politike të caktuar. Se ne duhet ta shohim gjithmonë me konflikte të punë, se unë e kuptoj që ju doni të bëni edhe live. Nuk kanë këtu kurrë kundër Brazhës, pasa kurrë. Unë s'po kuptoj, jo se dua të bëj live, thjesht për qartësi. Un kam përshtyrë që shumë i qartë. Jo, jo, jo juve personalisht, se gjithmonë ju vlerësoj që keni folur qartë. Gjithmonë në skalën personale, dhe njëherë. Të jesh i sigur që shumica e këshillit kombëtar që zoti Basha e mblodhi një pjesë, që s'kan qenë gjithë, duan partitë politike, duan të japin vrimësi. Ju mendoni se 104.000 vota sot do shkojnë në urnë gjykate të Sali Berisha? Mi pra, ja çfarë skuptoj unë. Lutem, lutem. Ja po ta them unë. Ah, do të thonë ta njerëz vinin për një vulë, nuk vinin për ide politike. U besoj që jo, rrinin për idenë politike, rrinin për identitet politikë qartë. E ka qërojë zotë Alibe dhe zotë Kthupi disa herë këto dy që kanë media. O kam datë qikë marat, o dyja për punë. Se kam qenë në me pushime. Pra, këtu njerëzit rrinë për identitetin politikë, nuk rrinë për emrin e partisë. Se mua nuk më bëndë demokrat po t'jem me sigë në partinur atyre. Mua demokrat bëndë sjeda për demokratit. Toleranca, debati, gara hapur, orientimi përëndimor, të vlerat, jo si targ. Jo si tesër. Se dhe shokën e verë, to se jo e demokraci populore. Në dhe e zbaton të demokraci populore në spaqën, burre, në internime, përshkatime, luft klasash. Po si shë demokraci? Dhe e shokë Stalin për demokraci fjese. Edhe Zhipin u fletë për demokraci. Po fakt, demokracia vërtet. Bazohet të tjera vlera. Nuk bazohet të kë lironi u dhejshit. U dhejshit është kryetar partia ekzekutive, partia vazhdo punë saj. Okej, ndërko, zërkulluri, a i druenit një ditë fatë si bindja demokratike, përdojnë partia e zonjës Josefina Topalli, e shumë e shumë partia e Zotit Topi dhe personaliteteve tjera nga PD-ja që tentuan të bëjnë, po them, një rrugëtim të veçantë politik, por nuk është se kanë patur sukses elektoral. Para punës në këto 30 vite ka pasur disa parti, nda nga partitë e mëdha që kanë pasur sukses elektoral. Në i masë caktuar. Së dyti, mos harroni gjë që nuk kemi fare në pushtet as vitit 2009, as vitit 2021, as 2013, as 92 me Aliansë Demokratike, as 99 me PDR-n e cila morën fakt 58. Sa presime për kryesisht për shkak se kishin identitet politik. Historia nuk përsëritet, vetëm në fizikë apo në kimi, që janë shkenca eksakte dhe jo politikë, po të përsërisë jetë në eksperiment në kushte identike, laboratorike me të rezultatë. Politika bëhet nga njerëzit. Njeriu qenie morale, qenie intelektuale, qenie instinktive, qenie intuitive, qenie me interesa, nuk është objekt. Njerëzit janë njerëz me ndërgjegje. Dhe ne këtu flasim për ndërgjegje politike, ku flasim për vlera politike. E dyta, kur njerëzit shohin qartësi, vendosmëri, patjetër votojnë. Këtë t'jesh i sigurt. Dhe t'jesh për i sigurt një gjë. Kurba e rënjes dhe asfiksisë së rithemelimit dhe zotit Berisha është e qartë elektoralisht. Ajo që ne na ka munguar këto 10 muaj, dhe që kishe krijuar një farë frustracioni për ato rezultate, ishte që kryetari i partisë nuk tregoi vendosmërinë anëtarëve të kryesisë për betejën politike me Edi Ramën, Sali Berishën. Dhe kjo është për ta lu keq, gjë që ne kemi thënë, bile zotë Çolaku e ka thënë një mbedhje qartësisht para 3 muajsh, një muaj e ca pas të përgjyqi, dhe këtu ka disa prova që unë mund të rreshtoj, për shkak mungesës së takimeve në nivel ndërkombëtar. Apo jo? Nuk ka pas takimet e parlament shtetit, nuk ka pas vizita zyrtare të lartë amerikanë, të cilët u bën sebepi i ndarjes të testatorit. Se unë vetë isha ndarë shumë vitë parë me modelin jo Berishisë, modelin e autokratik të tjetë partisë, se nuk ka Berishisë në një ideologi politike, nuk e një të i Berishisë për në një model të mandë të botësë. Ne jemi një katunë i vogël i Evropës, ne jemi një asë që, në kuptim figurativ, ne jemi vëndë respektuar për atë që jemi. Por, këtu çështja nuk është kjo. Dhe në qëse ti e i qarë, dhe ne kemi një strukturë që mund të trajë shërgohet, jo formalisht, dhe të gërë nga fillimit. Pra, 104.000 votë përcaktuar, dhe 100 sami tjera që nuk e votojnë për dënë të pareformuar, që ka ngelur arkaike në mënyrë në funksionimit, ja, një mundësi
e mirë që të përfaqësohen nëse do të ketë një parti të tillë, ama të qartë, të drejtë, të mërashme, të vendosur me karakter dhe serioze. Nuk mund të nisësh betejë me Sali Berishën, Sali Berisha të shkoj flokët, e të shkull dhëmbët, dhe ti do thuash mund t'i ke qartë për doktorin. Jo, nuk funksionon kështu. Dhe ne nuk kemi thënë të bëjmë betejë personale. Unë Berishën e kam respektuar mbase më shumë se Bashë, personalisht. Por kam thënë qartë, në ty sotri nuk kam bashkëpunim për shkak se shkatrove gjithë principet me cilat është ndërtuar kjo parti. Edhe mbas u rikthye për herë të tretë. Kullori, je i bindur që nuk do të funksiononte në asnjë lloj forme ideja e një fraksioni me Berishën? Shiko, të bësh vegetarianin në kopshë zoologjik, ka për shtukur në shi ide e provuar që është kapim. Në shi pa mundur. Dhe unë kam i sot e vetë me gjithë që vlerësoj të Sali Berisha, në gjithë artikulimet të jutendit politik, është ndershmëria. Zoti Berisha është ndershmë në i pikë. Unë jam pronar i partisë, unë dhe familja ime. A ishi qartë. Që kur hape diskutimi, a do të trashgoj partin zonja Maltezi apo jo, ju e kuptojnë që e vetë parti politike e këtyre 200 vjetëve të fundit nuk është. Se pak të ka 200 vjetë që nga rëndi e monarkirë absolute, që e daluar një sistem pluralist politik në gjithë e Evropë të animatë. Se shtetë bashkuar janë themeluar si republikë. Që për dinastia ekziston edhe në modele demokratike. Për shembull dinastitë greke, dinastia Trudeau në Kanada, mund të përmend dhe raste të tjera, por pse ata të dalin me udhëzim, me prona, me gjyqe, me spaq, do të dalin në dinastitë apo përfaqësojnë në gjatë demokracisë së Kosovës. Pastaj mos ka trajm pak kepo me byrekun. Çfarë lidhje ka kjo me Shqipërinë? Ne nuk po flasim për një karrierë normale. Unë i njoh personalisht të dy fëmijët e kryeministit, kam marrëdhënie të mia, i kam pasur. Nuk kanë qenë politik aktiv, nuk kanë artikuluar në politikisht. Tu nuk ka çështja që ti të trashëgosh partinë me detyrim për caktim. Bilesh deputetët e PD-s thon kjo është partia e Sali Berishës. Në pas sok nuk thon partia pa pandreve. As e Micotaqësve. Apo jo, ka dëgjuar në ti babain e Trudeau kjo është partia e familjes time? Jo. Nëse i biri ka talent, ore nëse zonja Maltese dhe ishte e prerë, përvajson vullnet, po qëse ti përvajson sektin tënë personal, pra qëse Sali Berisha thot që ligji gravitetit është nga poshtë lartë, dhe lartë poshtë, ata të thonë po, ta rëzën Newtonin, Einsteinin, po e ta doktore nuk ka asë një fizike, asë kimie, jo fare, fjallet doktore dhe shdiqë, kjo është mënyrë të menduari, jo mesitare, kjo është prehistorike i dashur, 700 vjetë para Krishtit, kështu funksionon të lindja e mesme, që janë, po temi, diktatura autokratike dhe para antikitetit, se unë gjoj të ja pësim në departamentin filosofisë. Oke. Kjo është prehistorike si mënyrë të sjellëve politike. Prandaj është model me cilin unë dhe shumë kolega të dhe një elektorat i madh nuk mund vjetë. Nuk mund vjetë nëse e Tirana dhe të nëzjerë zanë në shkretë të kërëtan për tjerë. E mund tjetë nëse i të një shumë mirë, bësë mbëllisë i afi, mund tjetë agronom, mund tjetë fizikant për të morë. Po një të tyrim ishte, zoni Rama do t'i mërë të ashtë një partin socialiste. Djali ti, së është djali ti? Jo. A më falë, se kupton, kam pa atë jo, metaforike, pa problem. Edhe me fitë për një, s'ka më se personale. Po t'ishtë politikan, t'ishtë të artikuluar, po ti, nëse ty të ndalohet me urdhë spakut, babaj dhe bashkët, dhe ti aty bësh politikan, kjo, tu ka i gjithë shkon. Këtë po themi. Nuk ka zi politike tu, ka gjera interesa personale, politike, në base ekonomike, nuk e di e kanë shkeligjë. Nërko, Kullori, një tjetër rast dinastik i politikës është dhe kandidimi djalit Fredi Belerit me shumë mundësi në Imar. Ke një koment për Imarën? Më falë pak të ta vjetë. Po, pa problem. Mirë, presim të pak qasë, sa përta kemi sëri zotin Kullori. Në lidhe drejt për drejt, kam përshtypjen, ka qenë një telefonat, ajo që ka ndërprerë për pak qasë të komunikimin direkt. Me Skype, po diskutojmë se i takon aktualitetit politik, mundësisë të krijimit të një partije të re, sidomos pas realitetit të ri politik, që prodhoi edhe vendimarrja e gjykatës së apelit për çështjen e vulës partisë demokratike, ku duket se tashmë lideri faktik dhe juridik i saj do të mbetet Zoti Berisha, edhe pse me pikpyetje të mëdha sa i takon vazhdimësisë në këtë drejtim. Ndërkohë nga ana tjetër ka një grup po themi idealistësh, përfshirë dhe Zotin Kulluri që do të tentojnë të vazhdojnë këtë frymë politike në një ombrellë
Atëre, megjithatë i rikthehem pyetjes zoti Kullori se i takon po themi rasti ti marrës ke një koment mbi atë që po ndodh aty? Së pari, po vazhdon saga e shumtuar Rama Berisha Rameta e para një viti. Është e patolerueshme që Himara të kthehet në plaç ofër prona për ta që ne ndojmë quajm oligark, por fatkeqësisht edhe grupe kriminale që kanë investuar në turizëm ju në mbretërinë e Himarës, në përgjithësi bashkë nga fjalën. Dhe e dyta të vazhdoj saga e pretendimeve absurde me vorje e pirë në një nga zemrat e shqiptarisë që është qyteti shqiptar. Është turp i madh që të dy palët vazhdojnë instrumentalizojnë Himarën për interesa të vogla ekonomike dhe për interesa më keq akoma antishqiptare. Unë nuk do të besoja kurrë një ditë që Partia Demokratike do mbështeste kandidat që mbajnë në krah flamurit të vorjes së pirit e dyshohet që janë qenë pjesëmarrës në ngjarje që nuk kanë goditur interesin kombëtar të Shqipërisë. A është një gabim historik ky, zoti Kullori? Të dy palët, i Ramës dhe i Berishës. Patjetër, po të dy palët po sillen shumë keq me Himarën, po sillen në mënyrë politikisht kriminale. Do unë sot të një media tjetër, do të shfrytëzoj edhe ekranin tuaj, ti bëj thirrje banorët i Himarës mos të dalin të votojnë dhe të bojkotojnë, sepse nuk mund të ti të dash me kandidat në Atropulli, me gjithë respekt që ka unë për Angel Tavo. Zoti Tavo nuk e prajston fare Bregdetin, nuk është Bregdetas, nuk është asim Ariot, as ka Piqeras, as ka Punoj, as ka Borshi, as ka Shër Vasili, as ka Tërbaqi, as ka Vranishti, as ka Punoj, as ka Iliasi, po doni ju, kështë me që jemi në Kopqisë, origjina ka me Dukati Kjoras, një tunel në ndatë ashtë, për të ide qapa lëgëras, nuk e përfajson. Zoti Tavo është tropolit, dhe ishte një kandidat shumë mirë për bashkë Tropo. Po të dojnë të avirë në gjiro kasë, si pakic. Të pëse është zjedhur Tavën këndështrimin tënë? Për të bërë pashe e Rama Mitsotaqë. Që vjen gjë, kjo është qartë. Pra, për ju, Tavë është një kandidat me akses edhe të Athina zyrtare? Ka mendim pozitiv për njëri unë, të thënë, e njo, dhe është burë serios, pa të shimë, por pushteti vendor bazohet mi parimin e qeverisjes sa më pranë qyretarve. Dhe mi të gjitha përfajsimit komunitetit, edhe bashkia i marë. Po mirë, si se marim nga Shkodra në do qëmë një marë, ose qëmë zoni Tavë, se nuk ka të do në tropojë ose në Kukës, për shumë, fjallë avinë, ose në Librezë, ose në Sukës, ose në Lumë Vlorës. Pse nuk shkonë të kanë dojë bashkinë Serenisë, po kemë, ja, nuk ka për qenë të tusë. Si se lidë gjemë në komunitetin. Si shu ka punë një nga Vranishti, në më falë nga Kota, apo nga, shto themë të nga Gusmari Korveleshit, e shkret kanë dojë në bashkinë Finishtë. Apo jo, a flasim për përfaqësim. Pse ka duhet të jesh 6 muaj të fundit banor i zonës, sepse do të jesh më shumë se kaq. Do të lidhi diçka me zonën. Nuk mund të vesh kandidat kryetar bashkë një skaj kushërin zonë. Skaj komshi, skaj shok klasë, skaj shok shkolle. Nuk shkon kjo punë. Ok, ndërkohë, dhe një pyetje të fundit, se i takon rastit Beleri, përfshirja Kaqëmadhe e Greqisë do të jetë shqetësuese edhe për muajt në vim? Jema, unë besoj që, shiko, do kemi qartë një gjërë. Rama për një gabim shumë të rëndu kësë mua publikisht për e Belerin 2-3 ditë para, dhe për ata njësë nuk e besojnë që aji kanë zitur policinë, më temi për të goditur, ta nuk e besojnë dhe, sepse artikulimi ti dhe sunet personalin dhe Belerit u përputhën me arrestimin e ti. Por kjo nuk e delegitimon, po themi, punë në spakut dhe organet drejtësisë, se janë kaluar të gjithë shkallë të gjykimit, ju e gjinë shumë mirë. Pra këtu është krijuar një kakofoni krejtësisht e panevojshme, një tensionim marrëdhënësh, një panevojshme pikërisht për to ego dhe interesat e vogla që kanë. Djali Belerit mund të fitoj? Po edhe mund të fitoj, po mos fitoj asgjë si njëri publik, si politikan. Oke, dhe qërë. Zoti Kulluri, shumë faleminderit që ishit me ne, këtë si bisedoni. Dhe faleminderit që e gjete kohën në kushte, po themi pushimin, por e mëse duke nuk do të ketë kohë për pushim për politikën, edhe për spaku nga nga tjetër gjatë kësaj vere. Mirë, do të shkojmë në shkuputin e parë publicitare, këtë e misërishë.